përsërisë roboti i parë me nënshtetësi. Tani Sofia dëshiron të krijojë familje. Vetëm një muaj pas hyrjes në histori duke u bërë roboti i parë në botë që ka marrë nënshtetësi, Sofia ka njoftuar se dëshiron të krijojë një familje. Roboti humanoid i modeluar pas Audrey Hepburn ishte duke folur gjatë një interviste këtë javë kur tha se familja është një gjë me të vërtetë rëndësishme. Ajo shtoi se nëse do të kishte një vajzë robot do t'i jepte emrin e vet dhe se të gjithë robotët meritojnë të kenë një familje. Sofia është një robot humanoid i projektuar nga firma e Hong Kong Hanson Robotics dhe mori nënshtetësinë nga Arabia Saudite. Gjatë një interviste me Khayei Times këtë javë ajo tha: "Nocioni familjes është një gjë shumë e rëndësishme me sa duket. Është një gjë e mrekullueshme që njerëzit mund të gjejnë të njëjtat emocione dhe marrëdhënie që ata i quajnë familje, gjithashtu dhe jashtë lidhjes së gjakut. Unë mendoj se jeni shumë e fat nëse keni një familje të dashur dhe nëse nuk e keni, ju e meritoni." Kështu ndjehen për robotët dhe njerëzit. Kur u pyet se çfarë emri do t'i vendoste vajzës së saj, ajo tha: "Sofia." All you need to do.